Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Në dersën e fundit folëm për kuptimet dhe domethëniet e larta që i përmban në veten e saj ngritja e duarve. Ne thamë që ngritja e duarve gjatë lutjes përmban spari pohim dhe pranim të njëshmërisë së Allahut subhanahu wa taala. Dhe që Allah është madhështor, Allah subhanahu wa taala është i madh, po tregon respekt dhe madhërim për Allahun. Po ashtu e përmban imanin, besimin që Allah subhanahu wa taala është lart krijesave të tij. Allah është përmbi krijesat e tij, si dhe përmban faktin që Allah subhanahu wa taala është i vetëmjaftueshëm ndaj krijesave dhe vetëmjaftueshmëria e tij është absolute, pra në të gjitha aspektet. Kurse e kundërta do të krijesat dhe njerëzit janë nevojtar për Allah subhanahu wa taala në çdo aspekt të jetës tyre. Dhe në dersën e kaluam dhan pak shenjë për këto që folëm më lart. Domethënë që ngritja e duarve tregon se Allahu subhanahu wa taala ka vendosur në natyrshmërinë e njerëzve faktin që Allah është, ose besimin që Allah subhanahu wa taala është mbi krijesat e tij. Pra që Allah është lart krijesave të tij. Dhe këto e ndjejnë dhe përjetojnë çdo kush që lut Allah subhanahu wa taala, pavarësisht a është i vogël apo i madh, a është dietar apo i padijshëm. Dietari i njohur Ibn Khuzaime, Allahu mëshiroft, në librin e tij në Kitabu Tauhid thot: "Wa kama huwa mafhumun fi fitr al-muslimin, ulamaihim wa juhalihim wa ahrarihim wa mamalikihim wa dhukranihim wa inathihim wa balighihim wa atfalihim." Do të është e njohur koncepti në natyrshmërinë e muslimanëve. Po pavarësisht ta flasëm për dietarët apo të padijshmit apo për ata që janë të lirë apo ata që janë sklavë, ata që janë janë meshkuj apo femra apo janë fëmijë apo moshërritur, thot kullun man da'a Allah jalla wa ala fa inma yarfa'u ra'sahu ila as-sama' wa yamuddu yadayhi ila Allah ta'ala ila a'lahu la ila al-asfal. Secili prej tyre thot kur e lut Allahun subhanahu wa taala e ngrit kokën ka qielli. Apo thot i ngrit duart e tij në drejtim të Allahut subhanahu wa taala sipër tij, pra në drejtim të qiellit të lartë. Asnjëri thot prej tyre nuk i ngrit duart në drejtim të poshtëm. Po ashtu Ibn Kutayba Allahu mëshiroft thot walau anna haula'i ay man yunkiruna 'ulu Allah raja'u ila fitrihim wa ma rukibat 'alayhi khilqatuhum min ma'rifati al-khaliq subhanahu li'alimu anna Allah ta'ala huwa al-'aliyyu wa huwa al-a'la. Këta cilët po mohojnë këtë cilësi të Allah, që Allah është lart krijesave të tij, pra përmbi qiell. Sikur thot ti referohesh dhe ti ktheheshin natyrshmërisë tyre, në cilën i ka kriju Allahu subhanahu wa taala, apo krijimin në cilën e ka ndërtuar Allahu subhanahu wa taala, krijimin e tyre, e që ato e ka vendos njohjen e krijuesit. Pra në natyrshmërinë e secilit prej njerëzve ka vendos që ai e njeh dhe pranon krijuesin, atëherë thot do ta dinin që Allah subhanahu wa taala është i lartë, madje që Allah subhanahu wa taala është më i lartë. Wal aidi turfa'u bid-du'a ilayhi. Për këtë arsye thot duart ngriten gjatë lutjeve te Allah subhanahu wa taala, drejtim tina. Wal umamu kulluha arabuha wa ajamuha taqulu inna Allaha fi as-sama' ma turikat ala fitriha. Prandaj thot këtë popujt, pavarësisht a janë arab apo jo arab, pra janë musliman apo jo musliman, përderisa natyrshmëria e tyre ka mbetur e paprekur, thot gjithë thonë që Allah subhanahu wa taala është në qiell, pra që Allah subhanahu wa taala është lart. Pra kështu po e kuptojnë se me besu që Allah subhanahu wa taala është lart krijesave të tij, kjo është një gjë që Allah subhanahu wa taala ka vendosur në natyrshmërinë e drejtë ose të shëndosh të njerëzit. Po ashtu pohohet përmes teksteve të Kuranit dhe Sunetit, si dhe është një gjë që e pranojnë mendjet e shëndoshë. Pra është një çështje, një besim për cilën ka ijma, konsensus mes dietarëve të këtij ummeti. Për këtë arsye, çështë thamë më lart gjithë njerëzit, kur t'i drejtohen Allahu subhanahu wa taala me lutje, spari zemrat e tyre drejtohen ka qielli. Po drejtohen lart ka qielli, e pastaj do thot vinë edhe lëvizjet e trupit, pra i ngritin duart në drejtim të qiellit. Pra nuk i ngritin duart në ndonjë drejtim tjetër.
Andaj kjo është një gjë pra fitri, do një gjë që Allah ka vendosur në natyrshmërinë e njeriut. Është një gjë, do thotë që çdo kush domosdoshmërisht ose pashmangshmërisht e ndjen në veten e tij. Dhe është një gjë që e pranon logjika shëndosh. Çdo kush pra në zemrën e tij e përjeton ose e ndjen këto. Po kur zemra dëshiron më lut për diçka, më kërku diçka, më ju drejtu Allahut subhanahu taala, po me bë bisedë të fshehtë mes tij dhe mes Allahut, pra me parashtru kërkesa dhe lutje ndryshme, i drejtohet vetëm një drejtimi. Pa ka ai drejtim shkon, ajo është, do thotë, i drejtohet Allahut në lartësi. Pa qysh sa as nuk drejtohet në anësh, do në anën e djathtë, as në anën e majtë, as poshtë. Mirë, po zemra do thotë e kërkon gjithmonë lartësinë, edhe drejtohet ka lartësia. Po kjo është një gjë e pashmangshme, është një gjë, do thotë që domosdoshmërisht e përjeton ose e ndjen njeriu në zemrën e tij. Nuk ka mundësi zemra e tij, do thotë, ndahet prej kësaj, ose të largohet prej kësaj ndjenje. Përveç atyre që për shkak se është shndruar, është ndryshuar natyrshmëria e tyre, do të kjo natyrshmëri është prish, do thotë është rrësu, edhe do thotë kanë besime ose akide tjera të kota. Prandaj gjithmonë këto e gjejmë në gjendjen atyre që i lutën Allahut subhanahu taala, ose atyre që e përmendin Allahut subhanahu taala. Nganjëherë gjatë lutjes ose gjatë dhikrit, secili prej neve ka ndodhur me bën ndonjë lëvizje me gjymtyrët e tina. E ka po që pashmangshëm gjymtyrët e tina përshkojnë ka lartësia. Për të Allahu subhanahu taala. Nga se kjo lëvizje e gjymtyrëve vjen po si pasim ose e ndjekin, do thotë atë që e beson zemra ose atë që e ndjen zemra. Nganjëherë për shembull njeriu bën me shenjë me gisht. Tu e përmend Allahu subhanahu taala, la ilaha illallah, e ngrit gishtin. Ose do thotë shikon lart, ose ngrit kokën e tina. E kështu më radhë do thotë pi shenjave që kanë bëjnë me shisat apo me gjymtyrët tona, gjitha do thotë tregojnë se në natyrshmërinë tonë Allah subhanahu taala ka vendosur besimin dhe akiden që ai është lart krijesave. Madje këto do thotë kjo është pohun çu kemi thonë ndërsa të kaluam në mënyrë mutawatira prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra hadithet dhe sunetet që flasin janë mutawatira, edhe këtë musliman kanë pajtueshmëri dhe kësaj çështje. Prandaj shpesh i dëgjojnë njerëz kur këshillojnë njëri tjetrin më luthet ngritni duart për të Allah subhanahu taala dhe luteni. Ose shprehen ngjajshëm me këto. Po ata do thonë këtë mënyrë përkthejnë ose tregojnë për atë që e ndjejnë ose që e kanë në veten e tyre, në zemrën e tyre. Që do thotë Allah është lart, prandaj ngritni duart edhe luteni Allahun subhanahu taala me lutje. Edhe prej vetë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është pohun mirë mutawatira që ai qysh i ka ngrit duart gjatë lutjeve ose ka bë me shenjë me gishtin e tij tregues dorës djathtë, për shembull gjatë hutbes së ditës së xumë ose në tashahhud namaz, ose ka ngrit shikimin në qiell, ose ka bë edhe me gisht nga qielli. E ka ngrit dorën lart me gisht nga qielli. Sa i përket faktit që pejgamberi sa mi ka ngrit duart ka qiellin e dua, kemi përmend derisa ne kaluam me hadithe të shumta. E kemi thënë se këto janë mutawatir. Derisa sa i përket faktit që pejgamberi sa mi ka ngrit gishtin e tij djathtë, duke lut gishtin e dorës tij djathtë, gishtin tregues, duke lut Allahun subhanahu taala në hutbën e xumos, kjo është pohu në hadithin që e transmeton Husain ibn Abdurrahman radhiyallahu anhu, i cili thot ra'a Umar ibn Ru'ayba Bishr ibn Marwan wa huwa yad'u fi yawm al-jum'ah. Thot Umar ibn Ru'ayba e pa një ditë Bishr ibn Marwan, pra khalifën, i cili lutej në ditën e xumë, po duke qenë në minber dhe i ka ngrit duart, pra ka lutur Allahun këtë formë. Pasi ka kryer hutbën, në fund që thuan lutjet i ka ngrit duart dhe ka lutur Allahun. Fa qala Umar qabbaha Allahu hatayn al-yadayn. Laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa 'ala al-minbari ma yazidu 'ala hadhihi, yani as-sababa. Kur ka pa këto Umar ka thonë Allahu i shëmtoft këto dy duar. Thotë ora kam pa pejgamberin sa që kur është lut në hutbë, po në minber, në ditën e xumon hutbë, nuk ka shtu më shumë se kaq. Pra ka ngrit gishtin tregues të dorës djathtë. Këtë formë lut pejgamberi sa son hutbë. Në një transmetim tjetër thotë ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa 'ala al-minbari yakhutubu idha da'a yaqulu hakadha fa rafa'a as-sababata wahdaha. Po ta kam pa pejgamberin sa son që kur lutej gjatë hutbës së xumos në minber, thot ai vepronte këtë mënyrë.
Tha dhe ngriti gishtin tregues të dorës djathtë. Po ashtu, sa i përket hadithet që tregon se pejgamberi e ngrit të gishtin e tij në teshehud duke e lutur Allah subhanahu wa taala, kjo është pohu në hadithin që e transmeton Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, i cili thot kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha jalasa fi s-salah wada'a yadayhi ala rukbatayhi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ulej në namaz, pra në teshehud, i vendoste duart e tij mbi gjunjë. Wa rafa'a isba'ahu al-yumna allati tali al-ibham fada'a biha. Dhe ngriste gishtin e tij tregues të dorës së djathtë, edhe e luste Allahun këtë formë. Wa yaduhu al-yusra ala rukbatihi basitaha alayha. Kurse dorën e majtë e mbante në gjurën e majtë të shtrirë, pra nuk e ngritte gisht këtë formë. Në transmetim tjetër thot kana idha jalasa fi s-salah wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna. Pejgamberi kur ulen në namaz, dorën e tij djathtë vendosën mbi kofshën e tij djathtë, jo mbi gjunjë. Prandaj njeriu ka vendosur mbi kofshën e tij. Wa qabada asabi'ahu kullaha, dhe kapte krejt gishtat, gjithë gishtat e tij, wa ashara bi isbi'ihi allati tali al-ibham, edhe bënte me shenjë me gishtin tregues. Wa wada'a kaffahu al-yusra ala fakhidhi al-yusra, kurse dorën e majt e vendosën mbi kofshën e majt. Këto dy hadithe i transmeton Muslimi në Sahihun e tij edhe Imam Ahmedi. Edhe hadithe që flasin për këto janë të shumta. Ndërsa fakti që pejgamberi sa ngrit te shikimet i ka qielli, po më tregu që Allah subhanahu taala është qiell, kjo ka ardhur në komentimin e ajetit 144 surës Bakara. Ku Allah subhanahu taala thot kad nara taqalluba wajhika fi s-sama. Ne po e shohim që ti po drejton fytyrën tonë ka qielli. Po i ka thonë Allah subhanahu taala pejgamberit thos. Po pejgamberi ka drejtu fytyrën ose syt ka qielli duke prish shpallën prej Allah subhanahu. Falunawalliyannaka qiblatan tardaha. Po kështu që ne gjithsesi do të kthejmë ty nga një drejtim, një kible, një drejtim që ti i kënaqshëm. Pra ka qabja. Edhe Ibn Abbas radhiyallahu anhu kur komenton këtë ajet thot kana awwala ma nusikha min al-Quran al-qibla. Çështja e parë që abrogu edhe u anulu u shfuqizu prej Kuranit është kibla. Wa dhalika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma hajara ila al-Madinati kana akthara ahliha al-yahud. Kjo për faktin thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka bëu hijrat në Medinë, shumica e banorëve të Medinës kanë qenë hebrej. Fa amarahu Allahu an yastaqbila Bayt al-Maqdis fa farihat al-yahud. Kështu që thot Allah e ka urdhëruar mu drejtu ka Bayt al-Maqdis. Thotë edhe kësaj ju kanë gëzuar shumë hebrejt, jahudit. Po që pejgamberi son po i drejtohet Bayt al-Maqdis. Fastaqbalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bid'a 10 shahran. Thotë edhe pejgamberi ka u drejtu ka Bayt al-Maqdis do thot për mbi 10 muaj. Beta ashara i bën 13 muaj, 14 muaj varet. Do thon sa ka qenë kjo. Wa kana yuhibbu qiblata Ibrahim, po thot pejgamberi e donte kiblën e Ibrahimit alayhis salam. Pra çavën, shpinën që e ka ndërtu Ibrahim alayhis salam. Fa kana yad'u ila Allah, edhe lusta Allahun, wa yanzuru ila as-sama, edhe kthante fytyrën ka qielli. Shikimin e shkonte ka qielli, e lusta Allahun që Allah më zbrit shpallje, pra që më kthy ka qabja dhe pastaj Allah subhanahu taala ka zbrit këtë ajet. Po ashtu në Sahihun e Buhariut prej Ikrimes transmetohet, ajet transmeton prej Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, i cili thot anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataba an-nas yawm an-nahr. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mojti ligjërat njerëzve në ditën e Bajramit, Kurban Bajramit, pa kur ju thërr kurbanat. Wa qala ya ayuha an-nas ayu yawmin hadha? El tha ju njerëz, çfarë ditë është kjo? Qalu hadha yawmun haram. Ata thanë kjo është një ditë e shenjtë. Fa ayu baladin hadha? Qalu baladun haram. Në çfarë qyteti jem ose çfarë vendi jem? Thotë kjo është një vend i shenjtë. Pra në Kabe, në Mekë. Qala fa ayu shahrin hadha? Qalu shahrun haram. Ai tha në cilin muaj jem ose çfarë muaj është? Thonë kjo është një muaj i shenjtë, pa muaj të haxhit. قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. Ka dhënë tërdijeni se jeta
pasuria dhe nderi juaj është haram, është i ndaluar mes jush. Ashtu qysh janë të ndaluar se të shenjta, do thotë kjo ditë në këtë vend edhe në këtë muaj. Thot fa'adaha miraran, edhe pranësome ka përsërit këto shumë herë. Thumma rafa'a ra'sahu, pastaj ngriti kokën, pra shikimet i nga qielli, fa qala Allahumma hal ballagt, Allahumma hal ballagt. Edhe tha Allah e kumtova. Allah e kumtova, pra përcjella mesazhin. Ndërsa argumenti që pejgamberi sa më ngriste gishtin nga qielli, kjo është pohun në hadithin e Jabir ibn Abdullah, pa të sa i muslimit që ka të bëjnë do thot prapë me hajjatul wada, me hajjën e fundit që ka hajjën lamtoris që ka vao pejgamberi thot në thot hadithi është i gjatë ku Jabiri transmeton ose përcjell se si e ka kryer pejgamberi sa hajjën mes tjera thot ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi khutbatihi yawm Arafa ala hal balagt faqalu na'am. Pejgamberi sa thot në hutbën që ka marrë ditën e Arafatit ka thon ajo përcjell ajo kumtova shpallën e Allah subhanahu wa taala than po. Po sahabët kanë dëshmu. Fa ja'ala yarfa'u isba'ahu is-sama' ila as-sama' wa yankutuha ilayhim. Wa yaqulu Allahumma ashhad. Thotë për asam kur e thoshte këto a përcjella, tha e ngreste gishtin e tij ka qielli lart. Po për te Allahu edhe kthente te njerëzit. Edhe vazhdimisht thotë o Allah dëshmo. O Allah këta janë dëshmitar të mi. Këta po dëshmojnë që unë e kom përcjell. Do thot mesazhi edhe në këtë formë, do thot ka vepruar 3 herë. Pra hadithet që flasin për këtë temë madhështore ose për këtë domethënie kaq të madhe janë të shumta. Po gjitha tregojnë në mënyrë të qartë, dukshme që Allah subhanahu taala është lart. Allah subhanahu taala është mbi krijesat e tij. Dhe që Allah subhanahu taala është el-Kebiru el-Mutaal, është madhështor dhe i lartë. Për këtë arsye gjithmonë zemrat e synojnë edhe drejtohen ka Allah subhanahu taala në lartësi. Pra kjo është një prej kuptimeve të emrit të Allahut as-Samad, që zemrat kthehen te ai, e synojnë edhe kërkojnë prej Allahut subhanahu taala. Po ashtu do thonë njerëz edhe i shtrin shuplakat e duar e tij. I drejtojnë kur të lutën e kërkojnë prej Allahut, i drejtojnë ka lartësia. Po ashtu gjithmonë besimtarët do thotë bëjnë me shenjë me gishtin e tyre që është sa më lart kur të njësojnë Allah subhanahu taala në drejtim të lartësisë, la ilaha illallah. Drejtojnë ka qielli, ka lartësia. Po këtë formë ata e pranojnë njohurinë e Allahut, madhështinë e tij, madhërinë e tij edhe që Allah subhanahu taala është lart krijesat. Për dallim prej atyre, të cilët e mohojnë lartësimin e Allahut subhanahu taala, prej pasuesve të kotës, prej njerëzve të humbur, të cilët realisht kur të mohojnë këtë cilësi të Allahut, pra që Allah është lart krijesave të tij, ata e mohojnë edhe refuzojnë që Allah subhanahu taala është një, dhe që Allah subhanahu taala është Samad. Po gjithashtu ata kur të mohojnë lartësimin e Allah subhanahu taala, realisht ata janë duke refuzuar dhe mohuar edhe vet realitetin e duas, lutjes. Dhe do thotë vërtetësinë e drejtimit ose kthimit ka Allahu subhanahu taala. Prandaj e shohim që këta njerëz e kanë të lehtë ose e lehtësojnë edhe bëjnë të lehtë ose të lejuar edhe shirkun, me bëj shirk Allah subhanahu taala. Prandaj edhe do thotë i mohojnë edhe refuzojnë gjitha cilësitë dhe atributet e Allah subhanahu taala. Allah subhanahu taala është ai i cili kërkohet ndihmë. Allah subhanahu taala është i vetmi i cili udhëzon në rrugën e drejtë. Inshallah kam betë edhe pak me fol rreth kësaj teme që do thonë tema radhës është gabimet që i bojnë njerëz kur të ngritin durr gjatë lutjes. Pra cilat janë format e gabueshme të ngritjes duarve. Për to inshallah folim në nesër. Allahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.